Εκνάτιο, ο κρυμμινίστερ να κοιμά αρβέσια. Εκνάτιο, σεψε και μια ρήτουρ μη κονσένσους të gjërë edhe pse jo total për të votuar në 23 korrik marrëveshjen e 5 qershorit. Dhe nga tjetër kemi arritur edhe një konsensus të plot për të jo vetëm votuar në 30 korrik ndryshimet që do të hapin listat, dhe të japim mundësi shqiptarëve që përveç partisë të kenë një vot para përqyse për deputetin apo deputeten që duan, por edhe për të vazhduar procesin gjithë përfshirës së bashku me opozitën jashtë parlamentare, që do thotë që njërën parë do t'ishte mirë të mblidhet këshilli politik, dhe në këshillin politik ne të diskutojmë, sepse kemi hapur një diskutim para pak kohë, mos gabohem, dje, dhe tani jemi në kushtet kur duhet të diskutojmë konkretisht, pasi nga një anë opozita jashtë parlamentare kërkonte faktikisht dje të dinte datën e sakt kur do të votohet marrëveshja e 5 qershorit, dhe data e sakt është 23 koriku, pra pas nesër. Dhe nga ana tjetër, kemi nevojë të bashkëpunojmë dhe të ndërveprojmë edhe për mënyrën se si do të reflektohet në ligjin zgjedhor ajo çka do të imponoj votimi i 30 korikut. Pra, ndryshimi kushtetus për hapjen e listave. Zorama, jeni sigur që do t'i keni 84 votat për ndryshimet në kod? Marrë në tas për këtë pyetje, sepse opozita parlamentare pak më herët ta se nuk ishte unifikuar saj për këtë kodit. Dakord për listat, ishin të gjithë dakord. Por për kodin, ishin të ndarë. Vota ta është individuale, ta një pjesë të tërë. Kemi bërë gjatë debat për këtë pikë, veçanërisht me zotin Murizi, i cili qëndron stoik në pozicionin e tij refuzues, sepse nuk e njeh marrëveshjen e 5 qershorit, ndërkohë që kemi pas sinjale inkurajuese nga dy kryetarët e dy grupeve të tjera, dhe besoj që edhe pse do të ishte mirë që edhe zoti Murizi dhe grupi i tij të bashkohej në një konsensus plot, por sidoqoftë kam bindjen, jo shpresën, por bindjen që do ta kalojmë ligjin, pavarësisht faktit që siç e dimë të gjithë në anën e opozitës parlamentare nuk ka një formacion të unifikuar, por ka një bashkësi individësh që kanë grupet e tyre parlamentare, po ka dhe individ që s'kanë as grup parlamentar, janë individ të pavarur. Ne do vazhdojmë të punojmë, nesër besoj do të miratohet futja në rendin e ditës, ka akoma kohë, 48 orë, për të arritur të gjejmë një mbështetje sa më të gjerë. Kryeministër, ndryshimet kushtetuese do vineratoni me 30 korrik pavarësisht ndritjes së Partisë Demokratike në Këshill. Kjo është marrëveshja dhe unë e kam thënë dhe më parë në mënyrë përsëritur që është parlamenti që ka të drejtën të vendosë për gjithçka që është përtej kronizës 5 qershorit, dhe pa tjetër që ne jemi të gatshëm dhe përsëris uroj që nesër pa humbur kohë të mblidhemi në këshillin politik. Unë ja kam shprehur gatishmërinë time njërit prej antarëve dhe drejtues, bashkëdrejtues, mos gabohem, ose gabohem, s'ka rëndësi, po që përfaqëson Partinë Socialiste, Damianit, i kam thënë që jam i gatshëm që nesër, sepse ishte ideja e tij që të mbledhim me njëherë këshillin politik. Ne do të jemi në këshillin politik, për sa na takon, dhe do të vazhdojmë të diskutojmë. Kështu që marrëveshja e nënshkruar sot, ashtu si marrëveshja e nënshkruar në 5 qershor, janë dokumenta që
nga që janë letër, duhet të thënë në materie ligjore dhe kushtetuese në Republikën e Shqipërisë, dhe këtë do ta bëjmë patjetër në 23 dhe në 30 korrik. Zotëma, vetëm çështja e datave, ju detyroi që ta zhvilloni dhe ta firmosni këtë marrëveshje sot, pa pritur mbledhjen e këtij politik, çfarë ju bën ju besoni? Çështja e datave. A fatet 23 dhe 30? Apo ka dhe një arsye tjetër? Ka një arsye shumë të rëndësishme që nuk duhet të humbasim kohë, sepse marrëveshja e 5 qershorit ka një angazhim të rëndësishëm, që është futja e teknologjisë në identifikimin e zgjedhjeve, dhe edhe pse jo për shkakun tonë, por për shkak të Partisë Demokratike, kemi humbur shumë kohë dhe faktikisht koha është shumë e ngushtë, duhet të shfrytëzojmë çdo minutë. Mos harroni që në marrëveshjen e 5 qershorit është sankcionuar edhe zgjedhja e KQZ-së së re. Pra do duhet dhe ajo të marrë kohën e vet për të përcaktuar së bashku me Partinë Demokratike procesin në sensin e materializimit të tij, sepse ne do të qëndrojmë marrëveshjes edhe në atë aspekt. Dhe pastaj sigurisht që ndryshimet kushtetuese do kërkojnë reflektime në ligjin zgjedhor, që duan dhe ato kohën e tyre, kështu që ne duam që të përmbyllet gjithçka në fillim të sezonit tjetër, dhe pastaj ja Sheshi, ja Majdani, ja dhe Muço Kapedani, jo unë, po kushdo qoftë që pretendon të bëhet kapitan. Zotë, koalicionet kur do të preken? Se ka një debat të madh dhe është argumenti kryesor që ka Partia Demokratike. Është një argument që vazhdon, por nuk qëndron, sepse unë kam sqaruar dhe në këshillin politik, e përsëris edhe sot, e kam thënë dhe më parë, nisma është modifikuar në proces, pra nisma e deputetëve të opozitës parlamentare që kërkonin lista dhe hapura, ndalimin e koalicioneve dhe një prag kombëtar 5% është modifikuar në proces. Ne kemi kërkuar fleksibilitet dhe sigurisht që heqja e asaj pjesë të paragrafit kushtetues ku përcaktohet në mënyrë kuazi ushtarake si rregullore formula e koalicionit nuk do të thotë që do ndalohen koalicionet si në shumë vende të botës. Ato do të formulohen në ligjin zgjedhor, ashtu si kundër, nga ana tjetër, edhe pragu kombëtar 5% është hequr, është lënë në parim, por edhe kjo do të përcaktohet në ligjin zgjedhor. Kemi dhe hapjen e listave, ne jemi afruar në mënyrë të kujdesshme, duke vendosur një tavan jo më pak se 2/3, por sa më shumë është diçka për të diskutuar edhe kjo. Kështu që janë gjitha gjëra që duhet të diskutuar, por nuk ka shumë kohë. Prandaj përfitoj nga rasti që duke u nisur edhe nga mbledhja e djeshme e Këshillit Politik, ku përgjithsisht toni ishte pozitiv, por pozicionet mbetën të pandryshuara, t'i bëj një apel Lulzim Bashës, Partisë Demokratike dhe pastaj të gjithë aleatëve të tyre që të mos bëjnë gabimet e të shkuarës, duke refuzuar tryezat, duke refuzuar komunikimet, dhe të vazhdojmë me njëherë punën së bashku. Kuptohet, nuk jemi të detyruar të bijem dakord për të gjitha, dhe në gjithë shka, konsensus 100% gjithmonë për çdo gjë, nuk është një objektiv shumë realist, por ama kemi shumë mundësi që të bijem dakord për shumë çka, dhe për këtë jemi këtu. Partia Socialiste ka bërë të gjithë përpjekjen e vetë, ka bërë të gjitha lëshimet e veta të mundshme, nuk ka kërkuar çka do të mund të kërkonte në rast se do të donte të përfitonte duke parë thjesht interesin e ngushtë partiak, por i ka qëndruar një procesi ku vullneti ynë ka qenë në një anë që realitetin politik, pavarësisht se nuk është realitet institucional parlamentar, është realitet politik, Partia Demokratike, dhe nuk mund të mohohet, nuk mund të bëjmë sikur se ekziston, dhe të vazhdojmë procedurat në parlament, të jetë e përfshirë, por nga ana tjetër, Partia Demokratike nuk mund të bëjë, por nuk mund të arrijë të imponojë mos ekzistencën imagjinare të një parlamenti që i ka të gjitha atributet dhe i ka të gjitha
ato që i duhen për të çuar përpara në funksion të shqiptarëve, në funksion të përmirësimit të procesit zgjedhor, në funksion të pjesëmarrjes më të madhe të qytetarëve, të gjithë procesin politik. Kështu që besoj që jemi në rrugë shumë të mbarë dhe kush vazhdon në këtë rrugë ecën mbarë për vete dhe për njerëzit. Pastaj secili bën zgjedhjet vetë, nuk diskutohet. Dhe kryeministri, opozita në fakt jo parlamentare thotë se ju po ndihni vetëm interesin tuaj partiak. Cili është? Që ata thonë se ju keni frikë se nuk e fitoni dot zgjedhjet përballë këtij koalicioni opozitar, siç është ligji sot. A ekziston kjo frikë juaj në të vërtetë se mund të kundërshtoni zgjedhjet? Natyrisht që ju e dini shumë mirë që un jam njëri që kam frikë, që jam i trembur dhe që do humbas të nesërmen. Është një këngë e vjetër, një gramafoni që rrotullohet prej nuk e di sa vitesh tani, se u bën shumë qysh në kohën e Bashkisë Tiranës dhe më pas. Sigurisht që edhe unë kam pasur ato momentet e mia vështira, kam pasur edhe unë humbjet e mia, por kjo është politika. Fiton, humbet dhe më shumë se sa të numërojmë herët kur kemi sukses porosit Nelson Mandela, vlen të numërojmë sa herë ngrihemi. Kështu që nuk kam asnjë problem me çfarë thon. Çfarë thon është në drejtën e tyre ta thon, por faktet flasin ndryshe dhe mbi të gjitha, e mira e madhe në gjithë të çfarë themë, çfarë thon, çfarë than, çfarë u tha, kur do e thon, si do e thon, pse e than, është që e gjitha zhvillohet në sytë e popullit shqiptar dhe e kam thënë shumë herë, kush i merr shqiptarët për budallëj, e ha. Faleminderit. Faleminderit shumë.